Eriola zihet keq me Meritonin dhe ajo e kërcënon atë, duke i thënë se do t'i plasi kokën për muri Meritonin. Por, ndryshe nga pritshmëria, Meritoni vetëm qesh dhe nuk i plas fare. Kjo reagimi papritur bën që tensionet të ndryshojnë në humor dhe lehtësi në shtëpi. Reagimi i Meritonit surprizon të gjithë anëtarët e shtëpisë, duke bërë që Eriola të ndjehet e çorientuar dhe e përdal, pasi kërcënimi i saj nuk i bën as pak efekt. Ky moment i papritur sjell një kthesë në atmosferën e shtëpisë dhe sjell një moment të këndshëm që lehtëson tensionet. Ndërkohë, reagimi i Meritonit mund të shkaktojë një val të re të ndjesive dhe emocioneve ndërmjet anëtarëve të tjerë të shtëpisë. Ata mund të ndihen të lehtësuar dhe të freskët, duke pasur një qëndrim më të lehtë dhe pozitiv ndaj situatës. Një zgjidhje e mundshme për të menaxhuar këtë situatë tensioni është të vazhdoj dialogu dhe komunikimi i hapur mes të gjithë palëve, duke u fokusuar në zgjidhjen e konflikteve në mënyrë të qetë dhe të zgjuar. Përpos kësaj, një dozë e këndshme e humorit dhe lehtësisë mund të ndihmojë në zbutjen e tensioneve dhe në rikthimin e harmonisë në shtëpi.